Për të organizatës së ALDE. Për te i kësaj, kam inisu 50-50 që thatë, ka qenë një diskutimi gjatë brenda Partisë Demokratike të Kosovës me kolegët tona, para gjithash, duke pas edhe mbështetjen me konsulencë nga ekspertë ndërkombëtar përmes NDI, dhe kemi ardhur në përfundimin që nuk duhet të ketë një organizatë të ndarë për gratë. Ka qenë besimi im gjithmonë që nuk duhet me qenë në tavolina kryesore ku janë vetëm disa grahe, një tavolinë e dytë vetëm për to, por për them figurativisht, por që tjetë një tavolinë ku marrin pjesë gjithë njërë të barabartë. E di që është ambicioze, e kam pas këtë diskutim, por nuk besoj që është e pamundshme. Është dukur ambicioze të nëzëm kuota në vitin 2019 e para me 30%, por sot është e pa diskutueshme, sepse sot kemi arritur që të kemi më shumë se aq kolege deputete në kuvend, dhe më mendoj që nëse duhet të ketë kuot nesër duhet të jetë 50-50. Pse? Sepse do ta jep me kalimin e kohës edhe ajo efektin e vet, dhe unë besoj që deri në vitin 2025 Partia Demokratike e Kosovës ne do ta arrijmë këtë, sepse ky është edhe synimi im. Në anën tjetër, qysh nga zgjedhjet, kur do që t'i mbajmë herës arshme, ne do t'kemi në pozicionet udhëhecse barazi gjinore në kuptimin e pozicioneve kryetar, sekretar, e kështu tutje. E ke një afat në fakt, për t'i mbajtur zgjedhjet, është djenë vitin 2023 në sratë? Së t'i vini në mes të mandatit e kemarë? Po, unë kam kërku që ta kemë vetëm pjesën e mbetur të mandatit në mënyrë që t'ket një proces tri, edhe për arsye që kjo strukturë e cila ka bërë një punë të jashtëzakonshme Partisë Demokratike të Kosovës e dal nga kuvendi viti 2019, vërtet ka pas tri palë zgjedhje, dy palë zgjedhje nacionale, një palë zgjedhje lokale dhe e meriton që të ketë një frymëzim të ri, që të ketë një freskim të ri. Në anën tjetër kemi një proces zgjedhor tek struktura e rinisë. Për mua është shumë e rëndësishme sepse unë vetë kam qenë kryetari i Rinisë Demokratike në vitet 2006-2012. Andaj kemi e riorganizu, e kemi transformu në një formë këtë proces duke bërë komplet digital, pa interferime nga organet ekzistuese, me qëllimin e mirë që të ketë një organizim të vërtet, një barazi në pjesëmarrje, në garë të hapën për gjithë. Jam gëzu shumë me tonë drejtën për interesimin e trive, sepse arsyet e involvimit rive në politikë sot dalojnë prej atyre që i kam pasun kër kam hy në vitin 2004 për shembull, dhe ka një lloj qasje ndryshe tek ta prej asaj që kemi pas atëherë, duhet jetë telefoni, duhet jetë digitale, duhet jetë shumë moderne. Deri në datën 10 është afati i regjistrimit anën banë Kosovës të trive që i plotësojnë kriteret statutare, e pastaj do të ketë një proces që besoj do të kulmoj me 27 janar kur do të zgjedhet edhe struktura e re.